Pretendimi një dege të ISIS-it se qëndron pas sulmit në Moskë, nëse dëshmohet i sakt, do të përbënte vetëm goditja në më të fundit në vazhdim e një serie atentatesh të lidhura me militantët islamik në tokën ruse. Një avion rus u hodh në erë mbi shkretëtirën e Sinait në Egjipt në vitin 2015 me 224 persona në bord, shumica e të cilve shtetas të Rusisë, kujton BBC. Përgjegjësia e sulmit atëherë u mor përsipër nga Shteti Islamik, i cili më vonë publikoi edhe një foto të mjetit shpërthyes. 2 vjet më pas, një bombë shpërthen në metron e Shën Peterburgut, duke vrarë 15 persona. Edhe ky episod lidhet me islamikët radikal. Grupet militante i kanë luftuar prej dekadash të tëra forcat ruse në Kaukazin Verior. Një numër i madh prej tyre u dyndën në Siri për t'u bashkuar Shtetit Islamik, kur grupi dhunshëm u krijua 10 vjet më parë. Disa militantë që veprojnë në këtë rajon të Rusisë kanë deklaruar besnikëri të plotë ndaj ISIS-it, thonë ekspertët. Megjithatë, BBC nënvizon se grupi specifik që pretendon përgjegjësinë për sulmin e së premtes është ISIS-K, një degë e Shtetit Islamik në Khorasan, term i vjetër ky i përdorur për një rajon që përfshin pjesë të Iranit, Turkmenistanit dhe Afganistanit. Ekspertët e kundër terrorizmit thonë se Rusia e ka gjetur veten në një kryqëzim linjash me ISIS-K, që në propagandën e tij e kritikon shpesh presidentin rus Vladimir Putin. Ky degëzim e akuzon Kremlinin për mizori kundër popullit musliman në fushatat ushtarake në Çeçeni dhe Siri, si dhe në pushtimin e Afganistanit të epokës sovjetike.